parlamentar vendos që të vazhdoj mos binja civile me të gjithë varietetet e saj. Një pjesë e deputetëve janë tani në Komisionin e Sigurisë, ku njëri nga kriminalët më të rrezikshëm me kollaro të Shqipërisë dhe të rajonit, Taulant Balla, do referoj në emër të krimit, të drogës dhe të lidhjeve të tij që ka. Nuk ka përqeshje më të madhe për këtë kom se sa të vendoset në krye të sigurisë vendit një individ i cili ekziston në i akuzuar në sallat e gjyqit si njëri që ka porositur vrasje, i cili ekziston në shkrinjat e regjistrimeve si njëri i implikuar në vrasje, i cili ka shoqëruar trafikantin, narkotrafikantin e bos të themi, Edmond Begon 54 herë me ngarkesa droge nga Tirana jashtë vendit, i cili ka shoqëruar Plum Gjokën disa herë nga Tirana në Rom, pra ka qenë në fakt ka mbrojtur me pasaportën e tij diplomatike transportin e drogës nga klanet kriminale. Për Versaj Balla është i njohur për lidhjet e tij me Bajrat si një zar i tyre, ku në regjistrime thot ata shprehen se me te kemi zgjidhur problemin e ligjit lojrave të fatit, po kështu me rajat, me bandin e Elbasanit, ku ky merret me tendrat që duhet fitoj një nga banditët e Elbasanit. Pra, sot ky përfaqëson narkoshtetin në Komisionin e Sigurisë. Nuk ka fatkeqësi si kjo për vendin dhe ne e denoncojmë. Sa po të fiksohet data do të ofrojmë, pra merrni vesh. Mirupafshim.